kjo dit e sodit, leu me ta edhe pika lotit. Për këta djemës që pëllargohen, e spodin ose kustrehohen, që janë të ike bre varge varg, prej atë dhe u to me shku ka shlarg. Qështë kjo turmos që s'pas ka cosun, ej, qish me lonoven dinë plagosun. Ej, që janë të thmios që i kaloj detet, a mos valë këto janë tërmetet, që janë të djemës që pojlon nonat, që shmendojnë asë që plasin zemrat, a man bura bre me undi gjuem, plaktat dhe u to mos me jashtuem. Shtu se dono demokracia, ej, ju treco për në në Shqipnia. Ej, po bajqma so për me u bashku, ishtë në kanë coptuem, pa uarsishtë nga haletonam, jem shqiptare në njeton botëm, lastam bolin a i skëndër bëwem, ej, për me ardhëm, a i pra.